Në prag të mbylljes së sezonit të verës, ndërgjegjësimi tek subjektet që tregtojnë produktet ushqimore ka qenë më i madh se vitet e kaluara. Një gjë të tillë thot inspektori i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit në Shkodër, Hamdi Mloja. Drejtoria e jonë është organizuar në të dy sektorët për kontrollin e subjekteve që operojnë në zonat turistike, Velipoj, Bregu, Shirok Zogaj deri tek kjo rrjedh e Abunës, fillimi i rrjedhës Bunës si është Zusi. Gjithashtu është kontrolluar edhe Erasma. Gjatë kontrollit në fazën e parë është bërë kontrolli i dokumentacionit edhe i performancës lokaleve. Ndërgjegjësimi ka qenë më i mirë se sa vitet tjera. Pas paralajmërimeve të disa subjekteve që operojnë në zona turistike, sipas inspektorit të AKU, kanë plotësuar dokumentacionin. Subjektet që janë gjetur me mangësi në dokumentacion si nuk japin efekte në sigurinë ushqimore të theksuar ose të mirëhershme, por si duhen plotësuar dhe duhen majt për arsye të garantimit të sigurisë dhe dokumentimit të këtyre, janë dhënë paralajmërime dhe gjoba në fillimet e veta, janë rikontrolluar të gjithë subjektet që janë lënë detyra. Ka një plotësim saksisht të gjithë dokumentacionit lënë. Njëkohësisht, vazhdohet edhe me zbatimin e planit mujor. Krahasuar me vitet e kaluara për shkak edhe të ndërgjegjësimit, numri i gjobave është më i vogël tek subjektet. Numri i gjobave në total, më thanë drejtë, nuk kena një pasqyrë, janë diku te 4-5 gjoba. Realisht janë gjoba ndërgjegjësuese, faktikisht nuk ka domethënë raste alarmante ku e nxjetë me shkelje alarmante në kuptimin e fjalës subjektet që të normalen edhe ashtu, ka pas edhe mbylljet përkohshme deri në plotësim dokumentacionit. Më parë disa herë AKU ka bërë inspektime të ndryshme në zona turistike në mënyrë që qytetarët dhe pushuesit të jenë të sigurt në konsumimin e ushqimeve.